Sundimtarët e Gjykatës Supreme. Përshëndetjet, selamet dhe bekimet i adresojmë mësuesit të njerëzisë, edukatorit më të mirë fill, Muhammedit alayhissalatu wassalam. Përshëndetjet dhe selamet e cilësisë i adresojmë familjes së tij të ndershëm, sahabëve dhe mbi gjithë muslimanët deri në ditën e dhënës së llogarisë. Të respektuar xhamat, ligjërat e kaluar kishte të bënte me muajin shtator, fillimi sezon e dijes. Rifillimi shtatorit si kohë dhe sezon për të filluar një vit për të nxënë dije dhe edukatë. Ndër të tjera kuptuam se çfarë mirësi Allahu xhallahu xelaluhu u ka dhuruar atyre njerëzve të cilën merren me dije dhe shkencë. Por mesh kemi kuptuar se ajeti i parë thret për dije, madje dija kërkohet para adhurimit ndaj Allahut xhallahu xelaluhu. Mesh Allahu xhallahu xelaluhu në Kur'an 850 herë e ka përmendur dijen. Jam i bindur që ja vlen të përfundojmë këtë ligjërat në lidhje me ligjëratën e kaluar. Pra dhe sot, me lejnë Allahu xhallahu xelaluhu, do të mundohem të përmbëllaksoj pak a shumë për vlerën e dijes edhe për vlerën e atyre të cilët shpërndajnë dijen duke pasur gjithmonë në hatër, minjohen dhe Allahu xhallahu xelaluhu dhe falëndërim ndaj krijuesit të fuqishëm. Të dashur vëllezër, njeriu edhe pas vdekjes është përfitues i asaj nëse ti me dijen tënde e shpërndan për Allahun xhallahu xelaluhu. Këtu na vërteton një hadith i Muhammedit alayhissalatu wassalam, në të cilin besoj që keni dëgjuar. Kështu thot Muhammed a.s. Allahu xhalla xjalaluhu i nderon tri grupe njerëzish edhe pas vdekjes së tyre. Respektivisht, Allahu xhalla xjalaluhu u dërgon të mirat e tyre edhe pas vdekjes. E kanë pyetur Muhammed a.s. cilë janë ata tri grupe njerëzësh, ka thonë një person i cili lënë një sadaka rjese, në të cilën shoqëria, qytetarët, venalit, janë përfitues të asaj të mire. Allahu xhallahu xelaluhu u shkon sevapët edhe pse ka kaluar në botën tjetër. Grupi i dytë, një prind i cili ka edukuar vlatë tinaj, fëmijët e tinaj, dhe ka kaluar në botë tjetër për e vlatë e lutën Allahun te lexhelaru, edhe ti njeriu apo ti grup njerëzish i shkojnë të mirat edhe pse ka kaluar në botë tjetër, dhe faktikisht janë shkputur mirësitë që mund bëj adhurim dhe ibadet s'ka mësi se ka kaluar në botë tjetër, por të mirat nuk e ndërpiten. Edhe grupi tretë që na hyn në punë është njeriu i cili mëson, studion dhe adituri u ashpërndan mëzonsat të ti, u ashpërndan studentat të ti, u ashpërndan gjematit të ti, dhe lën vepra dhe pun të mira që brez pas brezi jashojnë të mirë dhe hajri mëzonsat dhe studentat, kjo është grupi të retë në të cilin e ka përgëzu Muhammed a.s.w. së të tjetë përgjëtusit mira edhe pse ka kalu në botë të tjetë. E dyta, djetari, barësi dijes dhe shpërndarësi dijes, është përgjëtus në botën tjetër dhe është si një lejnë dojmjetësusit e ka Allahu xhallahu xelaluhu.
Këtë vërtë tënë, Muhammed a.s. të cilën transmetën një sahabi, Ebu Umamet e radiallahu anhu, i cili ka thonë Muhammed a.s. Në ditën e gjykimit, pas kanë më afru dy grupe njerëzish, dietarë, shpëndasit e dijes, mësim dhënësit, dhe grupi dytë, adhuruse Allahu të Gjellë të Lartë. Adhuruse të Allahut, Allahut përnoj ka që të vazhdojnë më te, që të shkojnë të hynë gjennet. Kurse djetarë kujtoj ka në ndalën në këto. Nga se ju duhet të tërmjesënit të ka Allahut të Gjellë të Lartë. Kjo është mesajin mëj mirë i këti hadithit profetit a.s. për të vazhduar gjumë të atyre sahabëve të cilin ka shkruar dhe është mbetur me gjumë përjetësish një sëri të cilin janë varë me dhije të cilin ka kërku dhije nga Allahut të legjelar. Grupi tret, në faktikisht, në këtë grupë, Islami kjo fe edhe e nëzitje së dijes, nëzitje muslimani të masjet vetëm lokalisë në gjuhët e tyre, por islami nëzit këtë një edhe gjuhët e tjera. Islami nëzit që të jetë njës i shumë gjuhëve, nga se kjo është ndobit tinaj dhe ndobit të umetit Muhammed a.s. Me gjithë respektit për ta plesh që ta kanë bërë pak në gjamë. Këta mojnë men, unë e se mojnë men, po me dinë po kjo është e vërtit. Kër është ku një vjetër, prej një veni me orë venin tonë, apo prej u shkris, jenë bu të loshe një oftit, me shku me gjithë një njeri në disa patune, apo në qytetë me orë, me apënuat letër, me apënëtu letër. Elhamdullat që ka kaluaj, mos besoj që ka në familje, një familje. Ma dhe vetë me në kësëm që zdet një koshë me lezue dhe me studiue. Por nuk ka vetëm kash, islami kërkan edhe për te i kësaj. Islami në zinë që tjenë e rinia islame, o meti Muhammed a.s. që tjenë njësë shumë i mirë gjuhet të huaja. Pse? Zejt bin Thabiti ka qenë sahabi pejgamberit a.s. Dhe ka qenë hafiz i Kur'anit, dhe ka qenë edhe në kohën e Bubekrit, edhe në kohën e Uthmanit, prej kryesorëve në delegacionin, në komisionin i cili e ka bërë shkrimin e Kur'anit, dhe për levora drunjësh e në rasta e kështu më radhë dhurësh. Por Muhammed a.s. e urdhran Zejt bin Thabitin që të mësoj gjuhën hebreje. Dhe interesant për e qëtë Allah, nësë ka pasë vetëm njëtën në së qërtë, për 15 ditë e ka mësu gjuhën hebreje Zejt bin Thabitin, e ka mësu me shkru dhe me du, dhe vazhdan kërejt letra në të cilin Muhammed a.s. i ka thonë shënër kështu për hebrej, dhe letra që në orë në hebreje i ka letu kërë sahabijin dhe shumë Muhammed a.s. Sot është më burë dhe knaci, kur në zonësa në klasë 34, bojnë të lashe në gjuhë ndryshme. Kështë më burje, kështë knaci, nga se të veç të rëgën edukatën e kulturën tome, por është një emet nga se u patra të rëgu në ligjëratë shumë të kalune, kur ka qenë muslimën dhe të kulminacion të dijes, të shkencët të kulturës, evropiant dhe këta njerës jashtë islamit, janë shburur nëse të kushtë të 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 një fjallë arabe. Nga se ka onë se ne po ecëm me kohen, kurse e kundër ta sët në papshtilë sët me folë një fjallë angreshtë apo gjermanishtë apo një gjithë tjetër, sët dhe në që kënjeri ka ecë për parë. E katëta, dituri dhe jo mburje. Dituri
dhe jo mendje madhësi, nga se sa do që t'kesh dije, në çfarë do profili që t'kesh, nëse dija jote përzihet më më shumë mendje madhësi, Allahu Xhelel Xhelaluhu nuk t'ja bereqet dhe s'ka dyshim se ki me dhonë përgjegjësi pa Allahu Xhelel Xhelaluhu. Do doja shumë shkurtimisht për shkak të kohës. Musaja alayhis salatu wassalam është prej pejgamberëve që më së shumti Allahu ka përmendur dhe ngjarjet e tij. Musaja alayhis salatu wassalam është pejgamberi i cili Allahu xhalla xhalaluhu ka fol në Tur Sina me qenë drejt për së drejti me Allahu. Musaja alayhis salatu wassalam. Por tregohet një rast që po na hyjnë në pamje. Nga gjithë të privilegja, Musaja a.s. Allahu Xhelel Xhelaluhu pa bën me dije pak në sprova tinaj, me kuptu se këtë dije nuk e ki për vete, pa Allahu të kanë dërgu. Dhe një polemik, një dialog, mes hitrit, edhe Musaja a.s. Dhe po vazhdan bisera me styre, dialogu me styre, duke shëtitur, po i komentojnë zarët, edhe po shkojnë për avartë. Derisa po afrohen afër një lumi, afër një liçeni, dhe afër një liçeni të madh me ujë shumë, ato një pemë e madhe. Një zot po zbrit poshtë, për mërë me sip në tina një pik ujë, edhe po mbitet prapë në falenë në tina. Po e thetë Hidri, Musaj të Alisenat Oslam, komento ma që të nxarë që e pomër e ti. Edhe po qënë duhet, po së të buhe, po ndale, Musaja a.s. Hidri i tha kështu, dija ime, edhe jutja, në krahasim me dijen e Allahu të Xhelel Xhelaluhu, është sa e pika uj që muhe të zëk, e kështu, pa e bën me dija Allahu të Xhelel Xhelaluhu me këtë, se e kemi për obligim që atë dije që ta shpëndojmë, ta shpëndojnë me modestin më të përkullur ndaj madhrisë se Allahu të Xhelel Xhelaluhu. E pesta dhe fundit. Njeti dhe qëllimi. Ju e dini se në Islam çdo punë e mirë dhe hajër që kryhet duhet me pas një njetë sinqer. Sfari me Allahu të Xhelel Xhelaluhu. Edhe namazi nëse nuk e kemi njetin e mirë, s'na vlen. Edhe haqin, s'na vlen. Edhe se qatë, s'na vlen. Gjdo pun, dhe për të mirë, duhet bët me njetë të hajtë dhe të mirë. Kështu në mësën, Muhammed Ali Sallat Oslam, i në men Ahmer bin Nia. Me të vetit, veprat shpërblehen si pas së njetë dhe qëllim. Dhe me qemi në fillimin shtatorit dhe po flasim për dije për t'i eduku këto gjerata sa më mirë, në vatë shumë se aja hadithi që se cilë është bari për kopeneve, përgjësia më shumë t'i vjen ministrisë e arsimit që t'jenë sa më të edukuar breza tashmë edhe në tashmë. Por a i shfarë është kënë njeti si duhet është përzi pak. Po thëmë pak, po nështë ala shumë. është përzi kënë njetë i shpërndaje së dijes me qëllimet të tjera, me interesat shumë të atë kësaj të njojë. Dhe, sa për shambu, nuk besoj që po dikun në bërë. Që prej klasës parë, dhe edhe në pesë, e që fatkecësht, përdo në më fatkecësht, fëmi tani në viktime t'i kune, në interesit këti njetit që nuk e ka për Zotin Xhelel Xhelaluhu, nuk besoj që ka t'i kune në klasë 4 me 25 libra shkëllore. Dhe ke po fëmi, kretë ka fillu me ecë të kërrysër. Kë nuk është njeti mirë, e shpërndarës njës të mirë. Nga se nga përfënë me hinë në vëru, kjo është mataja e këtyre liderve ta, apo? Po,
shkolla me njerin në Skandinavi. Deri në klasën e 8-9 s'kam më shumë se vetë 15 libra. Në klasën e 4 25 libra. Kjo është ai njeti që Allahu i Gjallë Gjallahu, kjo po më intereson mua. Po më dhimbë këta njerëz. Nga se kanë ndonë përgjësi për Allahu i Gjallë Gjallahu. Unë e përku me afton këtë hadithin në fund që lidhët këtë fanë Muhammed i me jure. Askon në bot nuk ashtë ende pa fillu shtatori mirë dhe ende pa marë ditarin mirë që shduhet orarin në zonësa tonë të fillohet për ekskursionin e për Shqiprinë tonë të dashë. Kjo është meruse, kjo është nënçmim dhe nëse pyetën ta, dojnë ne këto përbojna vetëm për izat zotit. Pajdojnë e literaturën falës, askush prej gjepis për gjepë të pare të mija të këtë juve. Asë kush për literën tonë, këto pare që përna shpërdojnë, të mire të që në kanë krysu me libra, speqesit për kontës që të nëjë tyre. Për e pare, njësës ta me dhe tonë, së të dojnë është. Kjo është keqë për një shëshri e cila po dëmëtje demokratike, në faktë kështë vetëm edhe ka demokraci. E kjo, lidhën me këto shumë, për thëmë në përfundin për. Ka thonë Muhammed A.S. Tri grupe njerëzish në ditën e gjykimit kanë pas punë shumë të rëndë. Dytë para s'do të ndalë. Trimi, luftëtari, ku më luftu për ty o sot, për shfar ke luftu? A tje, ka dole, ka dole. Ja, njetën se pas ka pas shumë. Ja, gradat me thonë, në gjenë, kështë që hadikë Muhammed A.S. në të skamë. Pas uniku, se ka për zotin, njeti, që limin atë për njeri, shumë, muslimane. Dhe të reta, djetari. Shpërndarës i dijes, përgjesat për dije. Për shpari këna pora këto, këna po vetëm që rinia me qenë sapa e të kume, sapa për prajtare. Spa dhe që shto? Pse për bani këto? Me dalë, me njohë Kosovë, me referatë Kosovës, me njohë Shqipninë, më më e kështu më ra. Ja, ja, s'ka me dalë shto. Se këni pasë, për që këni pasë? E këni pasë për interesë të duaj. Se këni pasë për Allahëm. Ordën, Allahëm të gjelë gjelëri, hu me lasët, edhe këtyre njëzë ka me honë, fëtë një zjarën me gjelëmet. Kështë për këshardje, dhe edhe një herë për dhëmë për këshardje. Nga se kja është një manipulim, një trekërsh. Ministria Asimit, Shtëpshkronja, dhe autorë. Sa të mështet libra, qka të mështet, për malet ka thëmë, në klasën e parë i ngarkoj për malet. Klasën e parë për angjeshtë, klasën e parë për edukatë fizike, klasën e parë pundore. Kretë këto i kanë ngarkur, i kanë së ngarkur. E kjo i bënë monotoni, këtë gjeneratë, e fatkesisht këta e një viktima e një politike të shumëtuar. E lusë më Allah, më të dizilatë mu, që të mështë jetë kështu parë, po kjo është një brengë, se cilë për kërinë me tonë, e unë vetëm një për atëm. Me fjallë të Allah, po fjallësëm. Gjdo punë e mirë, edhe keqë, në basë të njëti, ka me dalë për Allah, më të zemë e zilarë. Femenja amel me të falë e dhërbëtin në khajra jara, wa menja amel me të falë e dhërbëtin në shakra jara. Fëtë Allah, e aji njeri sa grinca e atomit, ka boni me për të mirë dhe me një të mirë, ka me gjithë Allah. E ajtëli sa grimë që ato me të ka botë keqe dhe një vepër të keqe, që ka pasë pasoja të laja, ka me gjithë Allah në të legjilatë. Isha Allah Zotë nga mësën, që t'jemi së qërë sparin e Allah në të legjilatë, t'jemi së qërë me vetën tonë, t'jemi së qërë me profesionet tona, t'jemi ata të cilët e shpërdojnë dhjenë vetëm për Allah në të legjilatë, e të mos jemi aja të cilën neve së përra kona heqë, e kulli ka u li hadha, e së të më firullah e lihu alikum, e lësë Allah më gjithë të shërë ku të falin muhe, edhe juve, edhe të këtë muslimatve, i barë të këtë.